sigurisht që nuk është se vjen në dilemë, po vjen në vështirësi shumë të madhe. Por kjo që tha zotnia është shumë e vërtetë në disa nga kandidatët, po në mënyrë të theksuar zoti Kadili kërkoi edhe në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike, mbledhjen që u bë për miratimin e kandidaturave, që të paktën në 4 nga qarqet kryesore, kandidatët të ishin të gjithë së bashku dhe ta zhvillonin bisedën apo garën e tyre përpara antarësisë, duke qenë të 4 bashkë dhe duke kthyer në një lloj debati midis tyre, në mënyrë që edhe patjetër dhe votuesi, pra në këtë rast antari i Partisë Demokratike, ti kishte përballë të gjithë dhe të shikonte edhe diferencat e tyre dhe infrastruktura të përdorej në mënyrë të barabartë për të gjithë. Në çfarë argumenti u refuzua kjo, zotë Kristani? Basha nuk i ka aq qef përballjet në përgjithësi dhe nuk pati një argument të qëndësishëm për ta rrëzuar një kërkesë të tillë. Kjo kërkesë është paraqitur edhe nga zonja Hargji. Pra është kërkesë e kandidatëve, ashtu sikurse Basha i kërkonte zotit Rama para zgjedhjeve që të dilnin në një debat, është shumë normale kur ka momente zgjedhje, zhvillohet në gjithë botën e qytetëruar dhe do të ishte mirë të fillonte edhe nga partitë tona. Këtu unë duhet të theksoj që... Pse më falë, vetëm, pse ndihet më komod të sfidoj kundërshtarin politik, zotin Rama në këtë rast, dhe të mos pranoj debatin në partitë? Dhe më thënë... Kjo është paradoksi. Kjo është vërtet paradoksi dhe unë doja të theksoja se beteja sot në Partinë Demokratike është beteja për të pasur vërtet një parti demokratike cila funksionon mbi bazën e statutit dhe rregullave të vërteta demokratike dhe jo një parti në një pushtet autoritar dhe autokrat të kryetarit të partisë. Dhe shëmbulli që jepet në mënyrën se si organizojmë dhe si veprojmë brenda partive tona është dhe ajo që ka presim nga shteti nesër. Dhe unë sigurisht do të doja dhe jam i bindur në përgjithësi që demokratët e reflektojnë demokracinë e tyre dhe kur kryojnë shtetin, por jo me shëmbuj të tillë si po vepronë Basha brenda Partisë Demokratike. Sigurisht që se keni parasysh që strukturat janë struktura të zgjedhura dhe nën varësinë e kryetarit të Partisë Demokratike, sidomos një pjesë e madhe e nën kryetarëve janë dhe jo të zgjedhur, por të emëruar. Po. Kështu që patjetër që vendosen në vështirësi për t'ju përgjigjur kandidatëve të tjerë. Kjo ndodh. Madje në zgjedhjet e kaluara ka pasur edhe vështirësi apo manipulim në rezultatet e votimit. Kështu që unë besoj shumë që vetëm një parti demokratike e cila jep shëmbullin e vetë në mënyrën se si organizon proceset brenda vetes mund ta reflektoj në shoqëri shëmbullin dhe mund të jetë një kundërpart apo një kundërshtar i denjë për të mundur Ramën dhe Partinë Socialiste. Por në rast se ecim në këtë mënyrë, patjetër që shqiptarët vjen të degustuar nga kjo lloj politike dhe pastaj sigurisht që fusin në një thes gjithë klasën politike, ndjehen të papërfaqësuar, përpiqen të largohen nga vendi etj. Pra jemi para një sfide shumë të madhe. Duhet me do e mos të japim një shembull të mirë të demokracisë në brenda partisë tonë për të reflektuar dhe në shoqëri. Por për fat të keq na ka zënë rrugën ky kryetar që kemi, sepse nuk po sillet në një mënyrë të tillë, nuk po sillet si një demokrat, po sillet si një autokrat.